Përshëndetje shikues të nderuar, dita e verës që shënohet sot në Shqipëri, allo karakterizuar me më të ngrohtë intervale më të gjata me diell, jo vetëm në vend, por edhe në rajon. Po të edhe vranësira kalimtore, kryesisht shtresore të larta, nga edhe parashit e fenomeni halos rrethit për atë diellit, si një tregusi për përkeqësimet të motit ditëve vjuse. E orëve të mëngjesit, se rishu regjistruan temperaturat e ulta në disa pjesë të vendit, minus 3 në Kamenic, minus 2 në aeroportin e Prishtinës, minus 1 edhe në Malisheve i Stok, 0 në Prizren e në Gratës në Pej. Frye e lehtë dhe mesatare nga jugu e jug prendimit të edhe 9 metra në sekunde, dukshmëria ishte shkëlqishme dhe në 68 km, shtypjat mesërike ka filluar të zbres në 1015 mbar, me tendencë të rënjës për gjatë ditës e nesme, e temperaturët gjatë ditës u luhatën në dërmjat 15-18 gradë Celsius. Ciklonin që formuat sot mbi Italinë veriore, apo i Gjenovës si që njëtë ndryshe, fillon të fuzizohet dhe në mbrëmje e ditën e mërkurë për gjatë Adriatikut zbret dhe në Shqipëri, duke kaluar më pas në Egje. Shtrëngota me Shqipëritë të godasin pjesë bregdetare për gjatë Adriatikut të junit nga Kroacia, Mali, Zia, Shqipëria, reshet të shumë të apritin edhe më në brendi, e me këtë ciklon shtrien edhe masa të ftohta ajrure të Arktikut që dhe ullin temperaturat e pritin edhe të reshe a bore që do tjenë më të shumë të nga Bosnia Hercegovina, për deri në mbrëmje reshe bore pritit të kemi edhe në vendin tonë. Ndërkohë nga Iberia dëpërtojmë fusha të presionit të rritur nga Europa qëndrore, e ku ditëve tashme dëpërtojnë edhe në birajonin tonë duke shpërndarë vranësirat e në fundjavë të favorizojnë më të qëndrushëm me diell. Vranësirat vetëm se shtohen gjatë natës duke e shtrirë mbi gjithë vendin, e pas mesnatë reshe shiu pritën në prindim të vendit, temperaturat minimale zbresin dhe në 4-5 gradë Celsius. Qysh në ure të mëngjesit të ditës e mërkurë, tresha lokale shiu paraqiten në vend, gjatë ditës me pas pritën zhvillim edhe të rrebeshëve të shiut, aty këtu të shoqëruar me bubullim, e me vonë pas ditë edhe në mbrëmje, me rënjët e temperaturës, reshet e shiut shëndruve në burë, era ndryshon drejtimin pas dite në veriore dhe frin, edhe mesatarisht e fuqishme 7-13 metra në sekund, temperaturat maksimale në rënje dhe arrin dhe në 8-10 gradë Celsius. Shtrëngata me reshet e dendra shivur përfshim pjesët bregdetore të malit të zi dhe Shqipëris qysh sënë të gjatë natës, të reshet gjatë ditës e mërkur përfshim edhe pjesë tjera të rajonit, e më vonë në visë e këdrenuar malurë pritën edhe reshet bore, era do të rrye lehtë në mesatarën nga juglindja e jugprendimi, 4-10 metra në sekundë, temperaturat në rinjë dhe lohatë ndërmjet 2-5 gradë Celsius në Sjenicë, 5-9 në Pej, në Shkup 5-12, 12 në Demirkapi, 8-10 në Tetov, 5-10 në Ohër, 10 gradë Celsius në Korçë, 10-15 në Sarandë, 15 gradë Celsius në Kurçovë, 13-15 në Vlorë, 15 gradë Celsius maksimale edhe në Tiranë, 11-13 në Ulqin, 12 gradë Celsius në Shkodër dhe Podgoricë. Të resha të shqipt përfshin pjesë përndimore e qëndrore të Balkonit ditën e mërkurë, vende intenzive në formë rëbeshësh me bubullima, kryesisht përgjatë bregdetit, e më rënjët e temperaturave nga pjesë këdënjore malore pritën edhe të resha bore, me ngrët mbetet në pjesë lindore dhe me më shumë djelë si në Bukuresht, Stambol e Izmir, në Athin rëbeshësh ju pritën me vuën gjatë mërëmjes, temperaturat lëhatë ndërmjet 7-11 gradë Celsius në Rijekë, 5-9 në Zagreb, 6-8 në Novi Sad, 9 gradë Celsius në Beograd, 4-8 në Sarajevë, 7-12 në Mostar, 10-12 në Split, 0-15 gradë Celsius në Bukuresht, 4-12 në Sofia, 15 gradë Celsius në Stambol, 5-13 në Selanik, 4-17 në Athin, 17 gradë Celsius maksimalja edhe në Izmir. Më të me i fësat shtrijet për gjatë Evropës prendimore e qëndrore ditë në mërkurë, Ngrica në lundër në mëngjes e dhe në mbrëmje reshe shiu, minus 1-9 gradë Celsius, pjesërisht vendet në parezit sëre me mundësi për riga shiu, 10-7 gradë Celsius maksimalet, shin nga Frankfurti e Berlini, 0-5-7 gradë Celsius, kryesërisht vendet në Varshov, 5 gradë, temperaturat në rritje në Moskë, 5 gradë Celsius, këthjelime në Oslo, Stockholm, minus 7-3 në Oslo, në Helsinki mundësi për shi e borë, 2 gradë Celsius, në Kjev mbetet butë, 13 gradë Celsius, këthjelime në Ankara e Antali, 15-18 gradë, në Rom ngrohtë kryesisht me diell, 18 diell dhe temperatura verore në Iberi, 20 gradë Celsius në Madrid, 22 në Lisbonë e Sevilla dhe në 27 gradë Celsius. Reshet e dobta bore vazhdojnë vende të entën në mëngjes, e ditën mbetet më të kryesisht të vranë dhe i ftohtë të premten vranësirat shpërndohen, e në fundjavë parashikohet të mbojë më të kryesisht me diell dhe me i butë gjatë ditës, por me mëngjeset të ftohta.
frynera të ftohta veriore ditën e njëjtë të premte dhe mesatarisht të fuqishme 7-14 sekond. Temperaturat minimale zbresin në vlera negative dhe deri në -3 gradë Celsius. Të shtunën e ato maksimale pas një rënje në 5 gradë Celsius ditën e njëjtë shënojnë rritje në fundjavë deri në 12-15 gradë Celsius. Johën e shkuar po me curin, ditore të disa parametra meteorologjik për gjatë shkurtit e stinës e dimrit në Prishtinë, ndërsa sot shohim se si krahasohet ky shkurt të dimrit në shënimet që pas luftës së dytë botërore. Shkurti sipas vojtimit në aeroportin e Prishtinës është për 1.7 gradë Celsius mbi vlerat mesatare të periudhës shumëvjeçore 1982-2010, që parafërsisht është në trend me vlerat e viteve të fundit. E në këto 10 vite të fundit, shkurti është gjithnjë më i ngrohtë e shitalluar me këtë trend linjor gjithnjë në rritje edhe mbi 2 gradë Celsius në vitin 2016, edhe kishim shkurtin më të ngrohtë me një anomali edhe për 7 gradë Celsius mbi vlera mesatare sipas motjeve në stacionin e Institutit Meteorologjik në Prishtinë. E pasti vija e vitit 2014 me +5.6 gradë Celsius mbi vlera mesatare. E shkurti më i ftohtë regjistrohet në 2 dimrat historik të vitit 1954 me një anomali negative prej -6.4 gradë Celsius dhe me 1985 prej -6.2. E rishta si shkurti më i ftohtë ishte me 2012 me një ndryshim prej -5.9 gradë Celsius. Sot për këtë stinë së dimrit në Prishtinë është ky dimri i dytë më i ngrohtë pas atij të vitit 1950-51 që ishte për 3.6 gradë Celsius mbi vlera mesatare. Ndërsa ky dimër pati një anomali për 3 gradë Celsius mbi vlera mesatare. Edhe pse nuk mbetën shumë brapa dimrat e viteve 2021, 2016, 2014 dhe 2007 me një anomali prej 2.9 gradë Celsius mbi mesatare, dimrat më të ftohtë në këto shënime mbi 70 vjeçare janë ata të vitit 1954 me një anomali prej -4.3 gradë Celsius dhe vitit 1985 për -3.8. E i ftohtë delta këtë qenë edhe dimri vitit 1998-99 për -2.6 gradë Celsius, e krejt rishtazi a i vitit 2011-2012 për -2.1 gradë Celsius. Reshet me një sasi prej vetëm 12 mm të motora në aeroportin e Prishtinës ishin të mangëta shkurtin e këti viti, vetëm 30% reshra nga vlerat mesatare, apër për 28 mm më pak, shihet që pak të reshra apoti edhe vitin e shkuar, vetëm 21 mm, Në grafik dalluan mungesat të rreshëra për gjatë muajit shkurt ndër vite, përse trendi në përgjithësi është në një rritje të lehtë. Shkurti më i pasur me rreshje është në vitin 1955 me 87 mm apo 47 mm më shumë nga mesatarët, më pas me 2010 me 86 apo 46 mm më shumë, e në dekadën e fundit i pasur me rreshje ishte shkurti i vitit 2015 për 38 mm më shumë. Shkurti më i thatë regjistrohet në vitin 2014 me vetëm 2 mm të akumuluara apo për 38 mm më pak, si dhe në vitin 2008 me 36 mm më pak nga mesatarët. Për 36 mm më pak të resha kishte edhe në vitin 1959. E dimi duket që ka pasur më mirë të resha, me gjithse me një shkurt të thotë përse janari me të resha që u shfaqën që shkaktoj edhe vështimin në disa pjesë të vendit. Për 19 mm të reshat ishin më të shumëta në Prishtinë, e trendi linear në grafik duket që është në rritje nga se dekadave të fundit pas vitit 2008, dalluen disa raste me të resha më ekstreme mbi mesatare. Dimri më i pasur patjetër që rraditet, ai i vitit 2020-2021 për 195 mm mbi mesatare, e më pas ai i vitit 2017-2018 për 118 mm më shumë. Ndërsa dimri më i thotë kuptuat i vitit 2014 për 106 mm më pak të reshra, apo vetëm 21% nga mesatarët. E një periudhë me dimra më të thotë dalluat edhe viteve të 50-ta, por edhe në fillim të viteve 90-ta. Muaj i shkurt i këtij viti pati më shumë diellose nga vlerat mesatare, por dalluhet edhe në grafik që nga viti 2014 shkurti ka gjithnjë më shumë diellose që edhe po çon trendin linear në rritje, madje ky i vitit 2023 rradhitet në vendet e katërt me 59 orë më shumë nga vlerat e periudhës 1989-2010. Në vendin e parë zë shkurti i vitit 2008 me 92 orë më shumë më pas i vitit 1991 për +85 orë dhe vitit 1949 me 60 orë më shumë. Shkurti më i zëm të regjistruat në vitin 1976 për 87 orë më pak, dhe 1984 për 84 orë më pak djel. Pas vitit 2000 është shkurti 2005 që pote 73 orë më pak djel.
djelosja në këtë dimër, po për cilë dimat e viteve të fundit, për 120% më shumë djelosje nga vlerat mesatare, rrëth 101 më shumë djelosje, kishte edhe dimën e shkuar, përse nga vitit 2007, dimrat kanë më shumë orë me djelë që edhe përqojnë trendin linear në rritje. Dimi më i pasur me djelë është i vitit 2013-2014 me 169 orë më shumë djelë, më pas vitit 90-91 plus 125 orë dhe 2019-20 me 130 orë më shumë. Dimi me mesë pak orë djelosi është në vitit 1969-70 me 130 orë më pak nga vlerat mesatare se në vitin 1983-84 për 129 orë më pak. Pra dimë shumë të butë, me shumë djelë dhe të resha për vlera normale patëm këtë vit në Prishtinë. Mote i ftoht me shi e burë, nare i këthejet nesë, shikus në ndryuar, por si pritë të zhvilluat situata sinoptike me tutje, në ndeshin e ditëve në vazhdim, kushojmë edhe trendet javore për javën e fundit të mosit dhe për gjatë muajit prill. Faleminderit për vëmendje.